Atëherë, si fillim, në 27 shtetet e Këshillit të Evropës, ku fatmirësisht Shqipëria është anëtare për shkak të qeverisë së Partisë Demokratike, i vetmi i dënuar politik sot që ne flasim është Ervin Saljani, i vetmi. Ndërsa në Kosovë s'ka qenë? Jo, s'ka qenë. Se akuza ka qenë për korrupsion. Ndërsa në kontinentin evropian i ngjashëm i Ervin Saljanit, po inshallah ky nuk e ka kur fatin e tij, ishte Aleksej Navalni, po ky ka shkuar te Zoti tani. Që do të thot, po flasim për një realitet krejt të ri. Më besoni, për shkak të miqësisë që kam me të, jam në gjithë informacionin në kohë reale se çfarë ndodh jashtë burgut të Fierit. Është kthyer në peligrinazh si sot avokati? Më besoni, realisht, në mënyrën më të thjeshtë të mundshme, mund të krijosh miting elektoral. Nuk është rastësi. Ervin Saljani nuk është zoti. Përkundër faktit që është miku im. Ervin Saljani ka aq shumë njerëz që duan të atakojnë dhe një reagim të jashtëzakonshëm këtu jashtë, për shkak se është në burg, jo thjesht padrejtësisht. Se ka plot të burgosur në mënyrë të padrejtë në gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri. Po është në burg për çmendurinë më të madhe që ekziston në njerëzim. Pse je në burg? Pyetja e parë që bën kur shkon në burg një burgos, pyetja e parë që i bëjnë të tjerët, papi e dish më mirë sa unë atë, sepse klientët e tij ja thon, është për çfarë ke rënë në burg? Ervin Saljanin, kur e pyesin, zdiç të përgjigjet se për çka ke rënë në burg, ka denoncuar një trafikant ndërkombëtar droge. Këtë ka bërë Ervin Saljani. Dhe për këtë është në burg. Pra, është i burgosur politik dhe po flasim për një njeri i cili sot ne diskutojmë, është manual politik për të gjithë ne të rinjtë. Se kur Ervin Saljani në 2016-ën denoncuante parcela me drogë në Gusmar të Pelenës, unë dhe të gjithë të ngjashmit e mi, të politikës e kam fjalën, ishim në plazh në gushtin e 2016-s. Pra, po flasim për një kalibër politik të jashtëzakonshëm, po flasim për nënkryetarin e grupit parlamentar, nuk flasim për njëri do si do. Dulli për ta përmbyllur, se jemi drejt fundit. Dhe e fundit. Shiko, rasti Saljani është kupa që mbushet për pushtetin e Tiranës. Por nuk është e vetmja. U mbush kupa me një burgosje të tillë, që në fakt është këmban alarmi për këdo. Cili zyrtar politik do guxoj të denoncoj një aferë korruptive të Tiranës, do t'i bëjnë gati qeli në katin e parë të burgut Fierit, në atë sektorin që kanë për zyrtar të tillë. Pra, guxo dhe fol. E kupton ku kemi përfunduar? Nga guxo vepro në guxo dhe fol. Guxo dhe reago, guxo dhe denonco. Po mirë, më korrupsionin qeveria burgun Saljani, korrupsionin ministrat burgun Saljani, korrupsionin kryetarët e bashkive, të lutem, a mund të më gjesh një njeri dakor. Të më shoqiroj ku ndodhet incineratori i Tiranës? Po pse nuk reagojnë ndërkombëtarët kundrejt kësaj drejtësie? Faleminderit që ma kujtove. Po të lutem shkurt sepse duhet ta mbyj. Shumë shkurt. Reagimi ndërkombëtarëve është shumë i thjeshtë. Së pari, Europa sot, po mendoj gjithë realiteti botëror, gjendet në situata të vështira, të cilat nuk lidhen me Shqipërinë. Gjeopolitika e ka mendjen sa në Kiev, sa në Jeruzalem, sa në Liban, pra po flasim që si thua, vëmendja ndërkombëtare sot. Është lufta po thoni. Po patjetër, vëmendja ndërkombëtare sot është tjetër kund. Nëse vim në Ballkan, Shqipëria është i vetmi faktor stabiliteti dhe ndërkombëtarët kanë pranuar që për hir të stabilitetit, të stabilokracisë, të sakrifikojnë demokracinë. Po unë nuk dëshiroj të kthehem në 49-ën kur gjyshim shkoi në burg politik dhe prandaj pasi dal nga studiote do të drejtohen protestës. Edhe mirë bën. Dhuli, faleminderit shumë. Avokat, përshëndes. Faleminderit shumë që gjete kohë me gjithë mbenjimet e shumta.